potencialin e jashtëzakonshëm që ky rajon ka për zhvillimin ekonomik, që ka për zhvillimin e turizmit në mënyrë të veçantë, pasi është një nga rajonet më tërheqëse në botë, duhet një bashkëpunim shumë i madh për të kuptuar rëndësinë e stabilitetit, rëndësinë e sigurisë, rëndësinë e bashkëpunimit në mënyrë që të mos ecënojmë më tej shfrytëzimin e këtij potenciali të jashtëzakonshëm për zhvillim, për mirëqenie, në interes të gjithë qytetarëve tanë. Sot, kur bota po përjeton procesin e globalizimit, është i qartë se konkurenca nuk zhvillohet më, apo nuk është e përqendruar më midis vendeve fqinje, apo mikrorajoneve fqinje, por është duke u zhvilluar midis rajoneve më të mëdha, dhe këtë kuptim ne duhet ta konsiderojmë edhe Mezeun si një rajon të përbashkët, ku fryma e bashkëpunimit, fryma e mirëkuptimit duhet të dominojë, dhe këtë drejtim mediat kanë një rol të jashtëzakonshëm për të luajtur në aspektin pozitiv. Unë personalisht do të vija theksin tek rëndësia e madhe që ka media, që ka turizmi për të përmirësuar komunikimin midis popujve, sidomos atyre që kanë patur probleme në të kaluarën me njëri tjetrin.